Google Earth ka marrë para pak ditësh një update të ri, ndoshta updateti më i rëndësishëm që Google Earth mund të ketë patur këto 5 vitet e fundit. Bëhet fjalë për një opsion të ri time-lapse, i cili ju tregon se si ka ndryshuar planeti jonë 37 vitet e fundit. Ju mund të shkoni në çdo location që dëshironi dhe fal 24 milion fotove të shkrepura nga satelitët, ju do të keni le të themi një krahasim midis dy fotove, një të shkrepur për shkakun në 1984 dhe një në ditët e sotme. Dhe në këtë mënyrë ju mund të shikoni se si ka ndryshuar një location i caktuar, një qytet, një shtet apo edhe vetë planeti. Por përveç faktit se është një opsion shumë cool dhe shumë interesant, në vetvete mendoj që ky opsioneri mbart edhe një mesazh. Një mesazh për të sensibilizuar sa më shumë njerëzit për sa i përket ngrojes globale. Ne mund të shikojmë fakt fare qartë nga imazhet që janë publikuara dhe që Google Earth le të themi ka bërë highlight këtyre zonave. Janë për shembull çpyllëzimi i Amazon, pyllit të famshëm në Brazil, apo shkrirje së akullnave në Alaska. Kemi edhe deformimin dhe ndryshimin drastik të lumit të Colorados në Amerikën Jug Perëndimore. Të gjitha këto gjëra kanë ardhur nga vetë njerëzimi dhe nga groja globale, dhe pikërisht mendoj që ka ardhur koha që edhe njerëzit të jenë më të vëmendshëm drejt kësaj kauze.